Është e kuptueshme se në botën moderne është e vështirë të planifikosh për të ardhmen nëse nuk ke para. Për këtë arsye, ëndra për të pasur një familjar të pasur, i cili një ditë do t'ju lërë trashëgimi të konsiderueshme, të paktën një herë ka kaluar në mendjen e shumicës prej nesh. Është e vërtetë që një kthesë e tillë ngjarjeve do të ishte mirë, por në të njëjtën kohë ka edhe nga ata njerëz që nuk shpresojnë ndihmën e dikujt tjetër. Vetëm fal veprimeve të tyre të ndershme dhe vetmohuese, ata përfundimisht marrin atë që meritojnë. Siç thot shpreha, ajo që shkon rrotull vjen rrotull. Fatlumi i historisë sonë në këtë video nuk priste të merrte ndonjë dhuratë nga fati, por pikërisht për shkak të natyrës së tij të mirë, ai ishte në gjendje të ndryshonte jetën e tij për të mirë. Në videon e sotme do t'ju tregojmë një histori mjaft interesante të një miqësie të sinqertë 30 vjeçare, nga e cila, për shkak të shoqërimit dhe miqësisë së vërtetë, do të ngeleni të manitur. Fillimisht ju ftojmë të bëni subscribe kanalin ton dhe të klikoni zilen për të mos humbur videot e ardhshme. Gjithçka filloi kur personi me emrin Charles Courtney nga Hastings filloi pushimet i vetëm në Turqi, në një hotel me 5 yje, i vendosur në rajonin e Turqisë, Kushadasht, hoteli i cili është i njohur për shumë turistë. Është e vështirë të përcaktohet pse ai zgjodhi këtë hotel, po Charles asnjëherë nuk mendoi të shkonte dikun tjetër dhe u bë mysafir i rregullt i hotelit deluxe, dhe kur udhëtonte vetëm, edhe kur udhëtonte me shok. Sigurisht që punëtorët i njohin mysafirët e tyre të rregullt dhe bën gjithçka që munden që mysafirët të vinë sërish. Kjo i ndodhi pikërisht Charles. Në një prej vizitave të tij, për një takim, Charles ishte duke dalë nga hoteli, kur ai pa një person të veshur me të bardha, i cili përshëndeste mysafirët, i merrte valixhet e tyre dhe i shoqëronte deri në dhomë. Ai zakonisht nuk ju kushtonte shumë vëmendje punëtorëve në recepcion, personave me veshje të bardha dhe pastrueseve. Pasi ata ndryshonin shpesh dhe Charlesit nuk i bënin përshtypje, por derisa e takoi personin me veshje të bardhë. Gjithçka filloi kur djaloshi turk me veshje të bardhë me emrin Taskin Destan i uroi mirëseardhje Charlesit dhe i tha se ai ishte i lumtur që e pa sërish në hotel. Kur ata hipën ashensor, Charlesi e pyeti djaloshin nëse ai ka punuar në hotel për kohë të gjatë dhe u befasua kur e dëgjoi përgjigjen. Doli se Destani punonte në hotel që nga viti 1990, që kur ishte djaloshi ri. Ai mbante mend të gjitha vizitat e Charlesit me të gjitha detajet. Për shembull, ai e mbante mend pushimet e Charlesit para 10 viteve dhe i rikujtoi kohën e bukur që ai kishte kaluar. Do të ishte në vlerësim nëse do të thonim që Charlesi u befasua nga kjo, dhe pas kësaj, Charlesi dhe Destani filluan të diskutonin për tema të ndryshme, ndërsa Destani çdo herë bënte më të mirën për të ndihmuar mysafirët e rregullt të hotelit. Për shembull, a i disa herë për Charlesin dilte edhe në qytet për të blerë ilaçe ose shërbime të tjera, për të cilat a i nuk ishte i detyruar t'i bëj. Koha kalonte dhe Charlesi merrej me biznesin e ti, dhe kurdo që kishte mundësi, kalonte një fundjavë në hotelin e ti të preferuar. Por ajo që është interesante, a i qdo herë kërkonte të qëndronte në dhomën 401, dhe me ko, ajo dhomë u bëj njohur si dhoma e Charlesit. Charlesi nuk ursente për bakshish, sidomos për Taskin Destanin. Djaloshi me veshje të bardhë ishte i manitur me mirësjelljen e Charlesit, i cili, edhe pse nuk e merrte bakshishin, por Charlesi gjente ndonjë mënyrë për t'ia lënë. Ata u bën edhe miq. Një ditë Charlesi e pyeti Destanin pse ka punuar në këtë hotel për një kohë të gjatë, dhe përgjigja që mori e preku jashtëzakonisht shumë. Destani ishte rritur në një familje të varfër dhe kishte jetuar me gruan dhe fëmijët e tij në një shtëpi të vogël. Nuk kishte mundësi të gjente punë më të mirë në qytetin e tij të vogël. Për këtë arsye vlerësoi hotelin dhe bëri gjithçka që mundi për të fituar mjaftueshëm para për të edukuar fëmijët e tij. Disa ditë pas kësaj bisede, Charlesi e bëri regjistrimin nga hoteli dhe la një zarf për Destanin. Në të ai kishte shkruar një falënderim për kujdesin e Destanit, por kishte lënë dhe një shumë parash, për të cilat kishte shkruar se janë për fëmijët e tij. Kur Destani e pa këtë zarf, ai u emocionua shumë saqë filloi të qaj. Askush asnjëherë më parë nuk kishte kujdesur për familjen e tij. E vërteta është se Destani nuk kishte nevojë për para në atë moment. Megjithatë,
ai ishte shumë falenderues ndaj veprimit të Charlesit. Por kjo nuk ishte dhurata e vetme Charlesit për destanin. Ajo që ndodhi më pas, është shumë emocionuese. Doli që kjo vizit të jetë e fundit të Charlesit në hotel. Pas disa viteve, ai nuk shkoj më në ato hotel, gjë që për destanin ishte çuditshme. Ai ishte i sigur se diçka ka ndodhur, pas e dinte se Charlesi nuk mund të harronte vëndin e ti të preferuar, dhe doli që destan të ketë të drejt. Një dit ai mori kurajo për të shkrua një letër Charlesit për të ditur nëse gjithçka është në rregull. Në atë kohë, Charlesi ishte shumë i sëmurë. Ata e vazhduan bisedën për një kohë, por më pas Charlesi nuk përgjigjej. Është momenti kur kjo histori mund të kishte përfunduar, por në vitin 2021, ndodhi një kthese papritur, për të cilën jemi të sigurt se edhe juve ndoshta nuk ju shkon në mendje. Një ditë cingëroi telefoni në recepcionin e hotelit, dhe personi kërkoi të fliste me punëtorin me emrin Taskin Destan. Destani nuk e kishte idenë se çfarë po ndodh dhe mori telefonin. Pas një momenti ai filloi të qaj. Ai mori vesh se Charlesi kishte ndërruar jetë dhe se po e lajmërojnë avokatët e tij nga Britania e Madhe. Destani e dinte se shëndeti Charlesit nuk ishte mirë dhe se ai ishte i moshuar, por nuk priste të dëgjonte një lajm të tillë për shkak të miqësisë që kishin pasur. Edhe pse situata e tyre ishte që shiheshin shumë pak brenda vitit, miqësia e tyre kishte zgjatur për 30 vite. Por lajmi i dytë që avokati Charlesit i tha Destanit ishte më manitës për të. Doli që Charlesi kishte lënë trashëgimi Destanit. Dhe pse vlera sakt nuk përmend në telefon, më vonë nuk kuptua se paratë që i kishte lënë Charlesi për Destanin ishin të mjaftueshme, sa që ai nuk do të duhej të punonte deri në fund të jetës së tij. Për familjen e Charlesit ishte befasi ky vendim dhe ata nuk ishin të lumtur. Por sipas asaj që kishte shkruar Charlesi, djaloshi me veshje të bardhë në hotel kishte qenë personi më i rëndësishëm në jetën e tij. Gruaja e Charlesit kishte ndërruar jetë 10 vite para tij për shkak të kancerit pas 50 viteve martesë. Charlesi pa në destanin personin që ai nuk e kishte pasur asnjëherë. Ai gjatë vizitës në hotelin e tij të preferuar, ju kishte lënë dhurata edhe të punësuarve të tjerë, por ata ishin shumë të vogla në krahasim me atë që kishte lënë për destanin. Pas një kohë destani e mori trashëgiminë e Charlesit dhe u bë njëri shumë i pasur. Shoku i Charlesit gjithashtu i sigurua që destani nuk do të ketë vështirësi me para. Sipas destanit, i gjithë stafi hotelit e doni shumë Charlesin dhe i quani si kumbari i hotelit. Hoteli u bë shtëpia e tij e dytë. Kishte raste kur ai e vizitonte hotelin 3 deri në 5 herë brenda vitit, vetëm për shkak se i donte njerëzit brenda tij. Menaxhmenti i hotelit më vonë tregoi se Charles George Courtney ka bërë 52 pushime në hotel prej vitit 1990. Çdo herë që ai largohe, thonte se do të vi sërish. Menaxhmenti i hotelit tani ka në konsiderat për të riemëruar dhomën 401 për nder të Charlesit. Megjithatë, Destani nuk e mendon të braktisë punën pas këtij gesti të Charlesit, pasi ai e dëshiron punën e tij. Të dashur miq, çfarë mendoni për këtë histori? A veproi drejt Charles që trashëgiminë e tij ja lam një miku dhe jo familjarëve të tij? Na tregoni në komente dhe mos harroni të shpërndani videon me miqtë tuaj.